I ka ik në këtë rrugën e bukur, na i ku dhe dili, dolën retë, që bëri mirë, po dolëm në një fshat tjetër, i cili dhe aji, në hartën time në internet, nuk ka emër. Shtëpi ka, por emër nuk ka. Atje majtas po shikoj qik në cep një liqen tjetër. Dhe këtej janë rrugët e fshatrave të Shqipërisë gjithmonë të vitit 2019. E o ike, ike që thoni ju, ika sa ika, iku dhe djeli, edhe isha lodhur edhe mora një ato tabletat e magnezit, ato të voglat që mora pardje në jashtë Kuqovës, në Kozare, si i kishte ai vendi. Mora një tablet më ngritin këmbë, jo më ngritin këmbë, më bëri mirë. Më bëri shumë mirë, sa që me ndova, bo, thash, që ka magnez, bo, si ka vjagër kjo që mora, ma hodhi, thash. Edhe më ngritan këmbë, bën mirë magnezit, duhet marrë saher që ufton, kujtoni. Të mirë magnez, se ju bën shumë mirë për shpirtin, për mendjen, për... Kjo emision në mundësuen nga magnezi. Ja dhe fshati radhës, i fshehur në antë malit. Ja dhe liqeni pa njohur në fshatin e pa njohur.